Sa po ke fituar 50.000 lekë? Çfarë thua? Po. Urime, urime. Krishtlindjet erdhën. Unë erdha, po ti ku je? Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 50.000 lekë. Jo, faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 50.000 lekë. Çfarë është kjo? Është një faqe e cila dhuron para. Oh, faleminderit. Faleminderit ju. Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 50.000 lekë. Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 50.000 lekë. Jo, okay. Faleminderit. Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Po? Keni follow deleguari? Po. TikTok ose Instagram? Më duket e kam në Instagram. Një herë ta shohim. Më në fund e gjetëm një urime, urime, sa po ke fituar 50.000 lekë. Çfarë thua? Po. Urime, urime.